de po mendoj që edhe si trajnere ndoshta ka me pas një karrierë të mirë. Absolutisht, nuk e vë në dyshim. Si me distria nuk më intereson, si po shkon në rolin e trajnerës ose të asistent trajnerës, sepse natyrisht për kaq shumë kohë ke pasur kolege duke garuar bashkë, dhe kemi edhe një fotografi të bukur aty kur ti je trajner dhe distria është duke dalë për të garuar. Po, realisht, unë ma shumë po mere me garu se që janë ndoshta senior 3, se që është Laura Fazleu edhe tjerë që vinë në rrë. Mirë po, prapë se prapë, jam edhe afër distrijes dhe gjithë të tjerëve, ekipit parë. Sa e përket distrijes, ne gjithë mund kemi pas një raport mirë dhe kemi qenë sparing partnera për gati 15 vjetë rreshtë. Edhe e njohim shumë mirë njëna tjetrën, edhe kur bëhet fjalë për kategorinë 52 kg, po mendoj që nuk kish pas dyshe më të mirë. Kështu që unë e njoh garuset shumë, për distrin është ashtë kategori e re, po prapë se prapë, ku mba s'ku edhe kur ka qenë kategorinë 48 kg, ka garun 52, kështu që një eksperiencë e mirë, edhe mund të them që në kampionat botror realisht ma shumë kom pas stresun se sa distria. Ndjenjë e çuditshme, nuk e di as vetë, hera e parë që isha një kampionat botror si trajnere edhe para gjysmë finales isha Anglezja, Distria, pastaj isha unë, pas me ish Abe edhe Francesja Bouchard. Kështu që nuk e di, një situatë çuditshme, eksperiencë re, mirë po provoja është zakonisht e mirë. Cilat janë planet për pjesëmarrje të zgjedhjeve tan në këtë vit ose në muajt në vazhdim? Cilat janë shpresat për të fituar medalje pas paraqitjes së kënaqshme në Grand Prix në fundin e Abu Dhabi? Po, Nora, Laura, Loriona, javën që vjen do të jenë në Grand Slam në Baku. Distria do të jetë në Masters, që mbahet diku rreth në muaj nëntor, kështu që të shohim. Në përgjithësi, gjithë ekipi po ecë mirë. Laura këtë vit është bënë nën kampione e Evropës, realisht ka shpërthy këtë vit dhe medalja më e madhe që e ka fitu në karrierën e saj. Mirë, po në gara tjera nuk është se ka shku si që duhet, edhe fatkeqësisht në kampionat botror është diskualifiku, përse që e keni po edhe pak ka ndiku në anën psiqike, mirë po është diçka që kalohet, që rikuperohet, nuk është se nuk kemi pas përvoja tila, kështu që po shpresojmë edhe po besojmë shumë që ka me umbyllë viti ashtu si që duhet edhe që jemi në rrugë të mirë për Paris 2024. E pikërisht për këtë duat pyes, pra, si do të jetë, si po bëhen përgatitjet, sepse